Vaziyet bir yerine ermeyelim. Takımın havası değil, var pas havası. Do të shkame vore Allah të gjenet, gjenet. Dë një gjenet. Ka nga burë që s'ka nërda të. Edhe unë jam këtu të dini. O, të mjera, ku je? A të që s'ka nërda, isha Allah kur zotë i të mundësot. Amin. Amin. Përbe Skenderit, të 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 të